Не я прошу, це не рурк, я ж епізода пет. Емістер Елефінтер. Цілком смут. Ета ж оринджала пет. Мін чапота лайне. Мін. Sell a mill, saying nothing on the track. I represent New York, I got it on my back. Niggas say that we lost it, so I'ma bring it back. Poşetisim ne për büye, poşetisim ne për büye. O ne me da poşetisim, uykun pe presim. Uykun pe shum, uykus bana hal. Ich hab meinen Weg verloren ohne dich. Wo bist du? Wallah, Palide, ich geh jump her, ha? Schon, Palide, ich darf beschatte. Super, ha? Kuh, na le? Pochist, was passt auf Auto, fehlt's? Ha! George W. Bush. So toll, so George Bush, muss du, kusch. Tschüss, ja, warte. One day. I don't know why. Let's go get for me and hide it. Morka, Tony, bre! What's he got to space? I'm going to go. I'm going to go to the cruise, eh? I'm going to go to the cruise, eh? Morka, bre, Cheap hoppies die tomorrow, every morning, Ти на телефон, да се че, че тут аж по-настайни не съм канал полиция. Ааа, виза.
ku bash? Bash, qatë të rejtë si të përshkëm. Ata të qivir? Po s'ma e gare. Unë të sori i shkendimin e lasë pashkjerë më falë të të plejnë në fjatë dhe të bëllë gjë. E dhe në qërë. Shqe të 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 Poshetisim në përbyje, poshetisim në përbyje, une me ta poshetisim, ujkun pëpresim, ujkun pëshum, ujku s'ponahan. Dhe pjetë e kjatë më qishëm? Uj? Aki. Dhe të kjo? Po të allës më ndërë. Me të shkuprajnë se më kënë tolë gripe këmë posë, të shkuprë në të në qimë virë që. Ja, këmë angër hudër, vetë. Shëta për e jërë. Këmë angër hudër me qëllëm, që më të më nëzitë me në të gripe. O, në shajtë. Ja, saj, dësë përshëtër, dësë imun sistem. O, në shajtë. Hudre, mojë? Dësë përshëtër, dësë imun sistem. O, në tenë kripe shtu e be, kë gripe, në zë, okej. Lëzi bakterie. Të sajnë të ndërëndër. Vos të sajnë të ndërëndër? Qërë bo, e sëndë ku jeve, që pabërë këshi këto ku je normal të, ku pëdo me donë? A di që abisha të taj intervju, të sajnë të ndërëndër? Që i bëshe të intervju me ta? Po? A dhe ti? Po? Qëtës. A ti vrej atë të matë intervju në që i bëshe në klamë atë në ata? Qëtë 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 Me në që të mirë kërë vejshë. Do të në shku për atave? Kopi, helva, me ti kanë vele sëtë sonë atë vajshë. Zërë vejshë. I kanë, cfaj opcione ka vajshë, endvede u penke o dër helm trinke. Nërani ten besër helm trinke, nërani helm trunke, në temi helm trunke hanë, të sajnë të bini pash kështolbe. Të sajnë të dërë andërë hanë sa gletët, zimër poli... Në gjemë ata gletët. Se të më vishë, që më vishë, në të marë shë të në Ja, mon men që ati kërë knëshë që je dollë me afrat. Qërë pen t'yllët. Si edhe, e në lëshë po të shkënë shkëtë gjampere? Qërë o cana, pishkënë, unë e pithëm që mirë pishkënë. Së që e kaftë kjo, dhe mirë pishkënë, po thëtë jo vlasë po shkënë. Shu që në uftëpën, hajtë. E qërë shkënë, qëmë të ranë, duru ku bërë për gluva dhe bimë poshë në gluva. Qërë erë në gluva. Oh my god. Yeah, I was crack lacking, homeboy. Yeah, cause I'm a real G, nigga, you know what I'm saying? Nigga, back up, back up, back up, back up. Yeah, this is Dr. Dre, nah, this is Scott Storch, nigga, you know what I'm saying? Timberland. Yeah, and I'm the game, and I'm the game, nigga, you know what I'm saying? This is Scott Storch.